Prezantimi. Përshëndetje, tregimet e pikturës së gjelbërt janë nga libri i Zotit Bibla. Ajo tregon për një njeri të madh i cili mori ndihmën e Zotit në kohën e vështirësive. Dëgjo, shiqo, pikturën tjetër kur dëgjojnë, kur dëgjoni tingullin. Fotografia numër 1. Namani viziton shtëpinë e Eliseut. Eliseu ishte një mësues i madh dhe profet i Zotit në Izrael. Një ditë, një njeri me emrin Naman erdhi në shtëpinë e tij. Ai ishte komandant i armatës së Sirisë dhe Siria ishte armiku i Izraelit. Namani ishte një njeri i fuqishëm dhe guximtar, por kishte sëmundjen e lebrës. Ai erdhi në Izrael se kishte dëgjuar se Eliseu mund ta shëronte atë nga sëmundja e tij. Por Eliseu as që edhe doli ta takonte atë. Eliseu dërgoi fjalë pas shërbëtorit të tij që të shkojë në lumin Jordan dhe të zhytet 7 herë te uji i Jordanit dhe ai do të pastrohet nga lebra e tij. Namani u zemrua dhe tha, unë mendova se ai do të dilte dhe do të thërriste emrin e Zotit të tij dhe të më shërojë nga lebra. Prandaj na, Namani u largua me zemërim të madh. Fotografia numër 2. Namani në lumë. Shërbyesit e Namanit i luteshin atij që ta linte mënjanë zemërimin dhe kokëfortësinë e tij. Ata e shtynë atë që të bindej këshillës së Eliseut. Prandaj, Namani shkoi te lumi Jordan dhe u zhyt 7 herë. Shiqoni pikturën sa i lumtur që është Namani. Lebra e tij ishte shëruar komplet. Eliseu nuk kishte frikë nga njeriu, sepse ai besonte në Zotin e madh. Ai e dinte se Zoti mund të bënte çdo gjë, por ai e dinte se edhe njerëzit duhet të binden atij që të jenë të shpëtuar nga vështirësitë. Fotografia numër 3. Eliseu dhe armata e Zotit. Zoti gjithmonë i tregonte Eliseut sa herë që sirianët e sulmonin Izraelin. Eliseu paralajmëronte mbretin e Izraelit që sirianët mos t'i mundnin ata. Mbreti i Sirisë ju tha ushtarëve të tij, Shkoni dhe gjeni Eliseun ku është që ta zë. Një mëngjes herët Eliseu dhe shërbëtorët e tij dolën jashtë dhe i panë sirianët duke ardhur që ta marrin atë. Shërbëtorët qanin dhe bërtitnin, mësues, çfarë do të bëjmë ne? Dhe Eliseu ju tha atyre, ju mos u brengosni sepse ka më shumë prej tyre që janë me ne, sesa ata që janë me ta. Pastaj shërbyesit panë kuaj me karroca të zjarrta rreth tyre. Ishte armata e Zotit që i dërgoi t'i mbronte ata. Fotografia numër 4. Eliseu dhe ushtria e verbër. Duke iu afruar ushtria siriane Eliseut për ta zënë atë, ai u lut Zotit të sulmojë këta njerëz me verbëri. Menjëherë të gjithë ushtarët ishin të paaftë të shihnin. Eliseu iu afrua atyre dhe ju tha, më ndiqni mua dhe unë do t'ju dërgoj te ai që ju dëshironi. Eliseu i drejtoi njerëzit e verbër në Samaria, në qytetin kryesor të Izraelit. Aty, Eliseu iu lut Zotit prapë, Zot, hapi sytë e këtyre njerëzve. Atëherë, sirianët e panë se ishin në qytetin e armikut të tyre. Mbreti i Izraelit dëshironte t'i vriste ata, por Eliseu i tha, ushqejeni dhe jepuni të pinë, dhe lironi që të shkojnë. Miq, Zoti i Eliseut është më i madh se edhe vetë armiqtë tanë. Ne nuk kemi nevojë të kërkojmë hakmarrje nëse besojmë në të. Fotografia numër 5. Rrethimi i Samarias. Ushtria siriane erdhën prapë ta luftojnë Izraelin. Ata e rrethuan qytetin e Samarias për një kohë të gjatë dhe izraelitët mbetën pa ushqim. Shiqo, pikturën, mbreti i Izraelit duke ecur mbi muret e qytetit. Dy gra shkuan te mbreti duke iu lutur atij që t'i ndihmojë se ato ishin aq të uritura saqë i hëngrën fëmijët e vet. Mbreti nuk dinte se çfarë të bënte. Ai ishte i zemëruar se Zoti nuk i shpëtoi ata nga sirianët. Ai vendosi ta mbyste Eliseun, shërbëtorin e Zotit. Pastaj Eliseu iu dërgoi një mesazh mbretit. Perëndia, Zoti ynë, tha se nesër, në këtë kohë, mielli dhe elbi do të shitet në porta të Samarias. Fotografia numër 6. Katër lebrozët. Në atë kohë, katër burra ishin ulur te porta e Samarias, që të gjithë ishin lebrozë. Ata thanë, përse të rrimë këtu dhe të vdesim? Le të shkojmë te ushtria siriane. Ndërkohë, ushtria siriane kishte dëgjuar një zhurmë që po vinte një ushtri. Ata u frikësuan shumë dhe i lanë të gjitha gjërat dhe u zhvendosën. Kur lebrozët arritën në kamp, aty nuk ishte askush. Lebrozët morën të gjitha që dëshironin. Ata i thanë njëri-tjetrit, Kjo nuk është në rregull. Kjo është dita e lajmit të mirë dhe ne nuk po e ndajmë me askënd. Dhe shpejt ata u kthyen në Samaria dhe i treguan mbretit. Menjëherë, njerëzit filluan ta shisnin ushqim nga kampi i sirianëve në portën e Samarias, mu ashtu siç tha Eliseu. Zoti shpëtoi Izraelin dhe shërbëtorin e tij po ashtu, Eliseun. Miq, Zoti e dërgoi Jezusin që ne të shpëtohemi nga vdekja e përjetshme. Ky është lajmi i mirë gjithashtu dhe ne duhet ta ndajmë me të tjerët. Fotografia numër 7. Jona ik prej Zotit. Pasi vdiq Eliseu, ishte edhe një profet tjetër që quhej Jona në Izrael. Zoti i tha Jonës, shko në qytetin e madh të Ninivisë që ta ligjërosh kundër tij, ta tërheqësh vërejtjen. Unë e di se sa të këqij janë populli i tij, njerëzit e Ninivisë. Ishin edhe armiq të Izraelit. Jona nuk donte të shkonte te ata, prandaj ai u mundua që të ikte larg sa ma shumë. Ai gjeti një anije që shkonte shumë larg në një shtet tjetër. Ai e pagoi rrugën dhe anija lundroi. Por pas pak një stuhi e detit u ngrit shumë fort. Njerëzit në anije ishin të tmerruar. Ata thanë, le të hedhim një monedhë dhe ta shohim se kush është fajtor për këtë. Prandaj ata e hedhën monedhën dhe e vendosën se ishte Jona për t'u fajësuar. Fotografia numër 8. Jona dhe peshku i madh. Lundruesit i thanë Jonës, Çfarë ke bërë ti? Ai iu tregoi atyre se po ikte nga Zoti. Prandaj ata i thanë, Çka të bëjmë ty që deti të qetësohet? Jona u përgjigj, Më gjuani në det, unë e di se jam fajtor që erdhi kjo stuhi e madhe mbi ne. Ata njerëzit nuk donin ta mbysnin atë, por stuhia po rritej. dhe keqësohej. Prandaj ata e gjuajtën atë nga anija në det. Një peshk i madh e përpiu Jonën. Ai qëndroi tre ditë gjallë në barkun e peshkut dhe pastaj peshku vodhi Jonën jashtë në tokë të tharë. Fotografia numër 9. Jona në Nineva. Zoti foli prapë me Jonën. Tha, shko në Nineva, ligjëro mesazhin tim. Pra, Jona iu bind Zotit dhe shkoi në Nineva. Ai i paralajmëroi njerëzit duke i thënë se për 40 ditë Nineva do të shkatërrohet. Mbreti dhe njerëzit të gjithë përgjëroheshin dhe luteshin që Zoti të shpëton ata. Ata u kthyen kundër së keqës. Prandaj Zoti vendosi që të mos i shkatërron ata. Miq, ne të gjithë jemi si Jona dhe ata njerëzit e Ninevas. Ne të gjithë jemi mosbindës ndaj Zotit dhe kemi bërë gjëra të këqija. Ne meritojmë dënim. Sidoqoftë, Zoti na do neve të gjithëve. Ai dërgoi edhe Jezusin që të na paralajmëron dhe të na kthen kundër së keqës. Jezusi vdiq për të na shpëtuar. Ai ishte në varr për tre ditë, mu ashtu sikur Jona që ishte në barkun e peshkut tri ditë. Pastaj Jezusi u ringjall. Tani ai mund të na jep jetën e përjetshme për të gjithë ata që largohen nga mëkatet dhe e keqja dhe e ndjekin rrugën e tij. Fotografia numër 10. Ester dhe mbreti. Ishte një vajzë e re hebreje nga Izraeli. Prindërit e saj kishin vdekur. Prandaj Mardokeu, xhaxhai i saj, kujdeset për të. Esteri dhe xhaxhai i saj ishin arrestuar bashkë me njerëzit e Izraelit dhe u çuan në Persi. Mbreti i Persisë ishte njeri shumë i fuqishëm. Të gjithë ia kishin frigën atij. Kur mbretëresha e hidhëroi atë, ai vendosi ta zëvendësojë atë. Pastaj ai ftoi të gjitha vashat e bukura në mbretërinë e tij, në mes të gjithave, ai e zgjodhi Esterin, që të bëhet mbretëresha e tij e re. Por Esteri nuk tregoi askujt se ajo ishte hebreje. Fotografia numër 11. Mardokeu refuzon të gjunjëzohet. Haman ishte njeriu shumë me rëndësi në Persi. Të gjithë njerëzit duheshin të gjunjëzoheshin pranë tij. Derisa ai kalonte, Mardokeu e adhuronte vetëm një Zot të vërtetë. Ai refuzoi që të gjunjëzohet pranë Hamanit. Hamani u zemrua, ai u përqendrua që të hakmerret Mardokeut. Një ditë, ai i tha mbretit, Hebrejtë nuk i përmbahen rregullave të mbretit, bëje një ligj për ata që nuk i përmbahen rregullave. Të shkatërrohen. Hamani i dha para mbretit që të pranonte këtë marrëveshje. Hamani ju tha njerëzve që një ditë të caktuar t'i vrasin të gjithë hebrejtë. Hamani e ndërtoi vetë trekëmbëshin për varjen të cilën dëshironte ta varte Mardokeun. Mardokeu i tha Esterit që ajo duhet të shkonte te mbreti dhe të kërkonte nga ai të shpëtonte njerëzit e saj. Por Esteri tha, nëse dikush shkon te mbreti pa ftesë, ai duhet të vdesë. Ajo ju tha hebrejve të luteshin për të. Pastaj ajo tha, unë do të shkoj te mbreti dhe nëse vdes, do të vdes. Fotografia numër 12. Festa e Esterit. Zoti iu përgjigj lutjeve të hebrejve. Mbreti e pranoi Esterin. Ajo e ftoi atë në festë të posaçme. E ftoi edhe Hamanin. Në festë mbreti e pyeti mbretëreshën Ester, "Çfarë dëshironi?" Esteri iu përgjigj, Dëshira ime është që unë të jetoj, sepse populli im dhe unë jemi shitur për të na mbytur. Mbreti tha, Kush guxon ta bëjë një gjë të tillë? Prandaj Esteri u përgjigj, Armiku ynë e i keqi është Hamani. Mbreti u zemërua shumë kur dëgjoi për planet e këqija të Hamanit. Ai e vari atë në trekëmbëshin e varjes që ai vetë e kishte ndërtuar për Mardokeun. Dhe të gjithë hebrejtë shpëtuan. Miq, Esteri ishte e gatshme që të vdiste për ta shpëtuar popullin e saj. Por, Jezusi na do neve aq shumë saqë ai vdiq për të na shpëtuar të gjithë neve nga vdekja e përhershme. Fotografia numër 13, Danieli dhe miqtë e tij. Kjo pikturë tregon Danielin dhe tre shokët e tij. Ata ishin hebrenj. Ata i dërguan në tokën e Babilonit nga armiqtë e tyre. Mbreti i Babilonit dëshironte që ata të shërbejnë atë. Prandaj ata u deshën ta mësonin gjuhën dhe zakonet e Babilonisë. Danieli dhe shokët e tij refuzuan të hanin ushqim të pasur të mbretit. Kjo ishte kundër zakoneve të hebrenjve. Ata e dinin se duheshin t'i mbanin ligjet e Zotit dhe ta nderojnë atë. Pra, ata kërkonin vetëm ushqim vegjetarian të hanin dhe vetëm ujë të pinin. Njeriu që i mbante ata kishte frikë se mos ata të smuren dhe të humbin peshë. Por Zoti kujdeset për ta, ata u bënë më të shëndetshëm dhe më të mençur se të gjithë të rinjtë e Babilonisë. Fotografia numër 14, Danieli dhe mbreti i Babilonisë. Mbreti i Babilonisë kishte parë një ëndërr. Ai i pyeti njerëzit e tij të mençur që t'i tregojnë për ëndrrën e tij, por asnjëri nuk mundi, prandaj ai vendosi t'i mbytë që të gjithë ata. Atëherë Danieli dhe shokët e tij iu lutën Zotit. Pastaj Zoti Danielit ia ringjalli ëndrrën e mbretit. Pastaj Danieli shkoi te mbreti dhe i tha se është një Zot në qiell që ringjall misteret. Zoti i madh po i tregon mbretit se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Në ëndërr, mbreti pa të gjitha mbretëritë e botës, por atëherë e pa një mbretëri shumë më të madhe, që i shkatërroi të gjitha mbretëritë tjera. Dhe ajo mbretëri është mbretëria e Zotit që zgjat përgjithmonë. Danieli ia tha këto gjëra mbretit dhe mbreti ishte i kënaqur me Danielin. Njerëzit e mençur shpëtuan dhe Danieli u bë udhëheqësi në Babiloni. Fotografia numër 15 Imazhi i artë Mbreti i Babilonisë vendosi një imazh të madh prej arit. Ai i ftoi të gjithë zyrtarët që të vijnë dhe ta shohin këtë imazh. Shërbëtorët e mbretit komanduan popullin, kur ta dëgjoni tingullin e muzikës, ju të gjithë duhet të bini për tokë dhe të adhuroni këtë imazh prej arit. Secili që nuk do ta bëjë këtë, do të hidhet në zjarr. Danieli dhe shokët e tij, të tre hebrejtë, Shandraku, Meshaku, Abed-Neko, refuzuan të adhuronin këtë imazh të artë, ata e adhuronin vetëm Zotin. Disa njerëz shkuan te mbreti dhe i thanë, ja, janë disa hebrej që nuk të binden ty. Ata nuk i shërbejnë perëndive të juaja ose nuk adhurojnë imazhin prej arit. Fotografia numër 16 në flakë të zjarrit, mbreti thirri Shandrakun, Meshakun dhe Abednegon dhe i tha, nëse ju, ju nuk do të adhuroni imazhin e artë, Ju do të hidheni në flakën e zjarrit. A do të mund t'ju shpëtojë juve Zoti juaj? Ata u përgjigjën, Zotin që ne e shërbejmë do të na shpëtojë neve, por edhe nëse jo, ne kurrë s'do të adhurojmë këtë imazh të artë. Prandaj Shandraku, Meshaku dhe Abednego u hodhën në flakën e madhe të zjarrit. Pastaj mbreti bërtiti, Shikoni, po i shoh katër burra duke shëtitur rreth zjarrit dhe i katërti duket sikur i biri i zotave ose i zotit. Kur këta tre burra dolën jashtë nga zjarri, ata as që ishin djegur. Dhe mbreti i tha, Zoti i Shandrakut, Meshakut dhe Abednegos dërgoi engjëjt e tij që të shpëton shërbyesit e tij. Asnjë zot tjetër nuk mund t'i shpëtojë kështu. Fotografia numër 17 Danieli i lutet Zotit. Danieli kishte fuqi të madhe në atë vend. Zyrtarët tjerë ishin xhelozë ndaj tij. Ata nuk mund të gjenin asnjë gabim tek ai, sepse Danieli e kishte bindur mbretin. Prandaj armiqtë shkuan te mbreti dhe i thanë se mbreti duhet të lëshonte një urdhër që nëse dikush do t'i lutej ndonjë zotit ose njeriu tjetër përveç tij, o mbret, ata duhet të hidhen në qelinë e luanëve. Mbreti u pajtua me njerëz dhe i bëri ligjin e ri. Danieli dëgjoi për ligjin e ri të mbretit, por ai vazhdoi t'i lutej Zotit sikur që bënte ditë për ditë. Kur e panë armiqtë e tij këtë duke u lutur, shkuan te mbreti dhe i thanë atij, Danieli nuk i bindet ligjit tënd të ri që e bëre. Fotografia numër 18 Danieli në qelinë e luanëve. Mbreti nuk dëshironte që Danieli të vdiste në qelinë e luanëve, por ai nuk mund ta ndryshonte ligjin. Pra Danieli u gjuajt te luanët. Të nesërmen, në mëngjes, mbreti vrapoi te qelia e luanëve dhe thirri, Daniel, a të shpëtoi ty Zoti nga luanët? Danieli u përgjigj, Zoti im i dërgoi engjëjt e tij dhe ata ia mbyllën gojën luanëve. Mbreti u gëzua shumë. Danielin e nxorën nga qelia e luanëve. Me komandën e mbretit, armiqtë e Danielit u gjuajtën në qelinë e luanëve dhe menjëherë luanët i shqyen ata në copëza të vogla. Miq, ne nuk duhet të frikësohemi se çka mund të na bëjnë njerëzit. Nëse ne besojmë në Zotin që jeton, në Zotin të vërtetë të Danielit dhe shokëve të tij. Edhe nëse njerëzit na vrasin, ne ende kemi shpresë, sepse Jezusi erdhi prej Zotit që të na jep jetë pas vdekjes. Fotografia numër 19, Nehemia përpara mbretit të madh. Nehemia ishte hebrej, i cili besonte në Zot. Ai jetonte në Babiloni pas kohës së Danielit. Jerusalemi, qyteti i paraardhësve të tij, ishte i rrënuar dhe hebrejtë të cilët jetonin aty ishin në telashe të mëdha. Nehemia ishte shërbyes i mbretit të madh. Një ditë, përderisa ai i shërbente verë mbretit, mbreti i tha atij, përse dukesh kaq i mërzitur? Nehemia i tregoi atij për Jerusalemin dhe njerëzit e tij hebrenj. Mbreti i tha atij, çfarë kërkon ti? Nehemia në heshtje iu lut Zotit dhe i tha mbretit, më dërgo në atdheun tim që të mund ta rindërtoj. Zoti i pranoi lutjet e Nehemias dhe mbreti u pajtua me kërkesën e tij. Nehemia inspekton qytetin e rrënuar. Mbreti i dha me vete Nehemias material për ndërtim dhe njerëz. për t'i ndihmuar atij ta ndërtojë qytetin. Ata udhëtuan deri në Jerusalem. Armiqtë e hebrenjve dëgjuan për Nehemian. Ata u zemëruan. Ata nuk donin që askush t'i ndihmojnë hebrenjve. Nehemia nuk ju kishte frikën atyre. Nehemia dëshironte ta inspektonte Jerusalemin. Prandaj ai kalëroi të gjitha muret e thyera të qytetit. Ai shkoi natën që askush mos ta dinte se çfarë po bënte ai. Të nesërmën Nehemia i thirri të gjithë hebrejtë dhe tha, ejani që të rindërtojmë muret e Jerusalemit dhe nuk do të jemi në fatkeqësi më. Ai ju tha atyrve se Zoti është me ta dhe se ata nuk kanë nevojë t'i frikësohen armikut. Prandaj hebrejtë pranuan që të punojnë me Nehemian. Fotografia numër 21. Duke ndërtuar muret. Shiko në pikturë, hebrejtë filluan të punojnë. Disa pastronin mbeturinat, përderisa të tjerët ndërtonin muret dhe vendosën portat. Armiqtë e hebrenjve u zemëruan edhe më shumë. Ata u kërcënuan se do t'i vrisnin hebrejtë, përderisa ata punonin brenda. Nehemia iu lut Zotit prapë. Atij i duhet që Zoti t'i tregonte se çka të bënte ai. Pastaj ai vendosi njerëzit e armatosur mbi mure që t'i mbronte punëtorët. Të gjithë morën armët dhe përgatiteshin për luftim. Armiqtë ishin të paaftë ta vrisnin Nehemian ose hebrejtë. Prandaj puna vazhdoi në vetëm 52 ditë muret u ndërtuan. Fotografia numër 22. Ezra lexon ligjin. Pasi që ndërtimi i mureve mbaroi, hebrejtë u takuan së bashku në Jerusalem. Ezra, prifti i Zotit, ju lexoi atyrve librin e shenjtë, shkrimet e shenjtë. Disa prej njerëzve filluan të vajtonin sepse ata e dinin se nuk ishin bindur ligjeve të Zotit. Mu edhe kjo ishte arsyeja pse Zoti lejoi që armiqtë ta shkatërronin qytetin e tyre. Hebrejtë dëshiruan që të largohen së keqes dhe të ndjekin prapë rrugën e Zotit. Nehemia ju tha, mos u mërzitni, gëzimi i Perëndisë është fuqia juaj. Miq, a keni ju kënaqësi, gëzim? Zoti na jep neve kënaqësinë dhe gëzimin dhe fuqi shpirtërore. Kur ne njohim Zotin dhe i bindemi librit të shenjtë të tij, Biblës. Më lejoni t'ju tregoj se si mund ta njihni ju Zotin e Nehemias. Gjithashtu. Fotografia numër 23. Jezusi në kryq. Është vetëm një rrugë për ta njohur Zotin. Zoti e dërgoi të birin e vet Jezusin për të na treguar rrugën. Jezusi jetoi në tokë para shumë kohe. Ai bëri shumë gjëra të mira për të ndihmuar njerëzit. Ai na tregoi se si ta kënaqim Zotin, por ne nuk e ndoqëm rrugën e tij. Ne të gjithë mëkatuam ndaj tij dhe dënimi për këtë është vdekja shpirtërore përgjithmonë. Zoti e shpëtoi Eliseun, Danielin dhe të tjerët nga vdekja. Por Zoti nuk e shpëtoi Jezusin. Ai i lejoi njerëzit të këqij të mbysin atë. Ata e gozhduan atë në kryq të drurit. Jezusi na do neve. Tani Zoti mund të na falë neve mëkatet tona dhe ne mund të shkojmë te Zoti. Ai bën që shpirtrat tanë të ringjallen, të vijnë në jetë prapë dhe ne mund të njohim Zotin dhe dashurinë dhe t'i shërbejmë Atij. Fotografia numër 24. Jezusi tregon rrugën në jetën e përhershme. Miq, jeta është sikur ecja nëpër një rrugë të gjatë dhe të gjerë e cila të drejton në vdekje. Të gjithë. e kanë mos kënaq Zotin. Ne të gjithë jemi në rrugë të Satanit, që çon në dënim të përhershëm pas vdekjes. Jezusi vdiq për të na shpëtuar nga ky dënim. Atëherë ai prapë u ringjall. Tani ai na tregon rrugën që duhet patjetër të ndjekim, rrugën e Jezusit. Është rrugë e vështirë dhe e ngushtë. Ndonjëherë ne edhe mund të vuajmë në këtë jetë, sikur Danieli dhe shokët e tij. Por rrugët e Jezusit drejtojnë në qiell, në parajsë, atje nuk ka vuajtje. Është vend i kënaqësisë së përhershme dhe paqes, dhe Zoti është aty. Jezusi tha, unë jam rruga, askush nuk vjen tek Ati, Perëndia, përmes meje. Pra, lutjuni Jezusit tani dhe kërkoni t'ju tregojë rrugën për te Perëndia.